27 dhe 29 nëntori janë feste kombëtare, por edhe këtë vit një numër i konsiderueshëm shqiptarësh kanë zgjedhur të kalojnë jashtë vendit, një kërkesë që rritet çdo vit. Një ndër arsyet kryesore që nxit këtë tendencë është çmimi i lëvizjeshëm, sidomos në ofertat për vendet e rajonit apo biletat e avioneve të prera individualisht me herët. Kërkesat për të udhëtuar këtë vit janë bashkangjitur dëshirës së shqiptarëve që vitet e fundit kanë qenë më të kufizuar për rregullat e pandemisë dhe kryesisht kanë lëvizur brenda vendit. Agjencitë e udhëtimeve pohojnë se këtë vit shqiptarët kanë zgjedhur të shkojnë kryesisht në disa prej vendeve të rajonit që kanë pasur oferta të kënaqshme, sidomos ato resorte me ski. Kërkesat kanë qenë kryesisht në destinacione të qyteteve italiane, por edhe Stambolli vijon të jetë i preferuar. Disa nga kërkesat sipas tyre kanë qenë dhe qytete si Vienna, Amsterdam, Bruxelles, për të cilat paketat kanë qenë gjithë përfshirëse.